Rahman Laçi nga Rugova, qyteti të pjesë rreth 90 kilometra në perëndim të Prishtinës, tash është disa ditë ka vendosur prodhimet e tij në qendër të Prishtinës. Ai shprehet i kënaqur me interesimin e qytetarëve për prodhimet e tij që ka trashëgimi nga të parët. Po prezentohem me drugdhanje. Art kjo është art të punimet që kam punuar me dorë vetën. Unë për veti punoj pesë më ka fal zati që kam nisë me punua, babën e kom pasë të gjysh, e stërgjysh, qashtu që jem një vargë dhe të brezjeve e këtina, se jetojmë ku ka drunë dhe me drunë mërëm, po jem mjeshtër të hodhë, ne e thonë, mjeshtër të hodhë. Zoti Laçi thot se mjeshtria e gdhendjes së drurit në Kosovë është manifestuar në përshekuj si një nga mjeshtrit artistike që zën një vend të posaçëm në trashëgimin kulturore të këtij vendi. Në kohë moderne, sipas tij, kjo mjeshtri po përvijohet në përpërpjekje më shumë individuale të ruajtjes dhe kultivimit të saj. Po është tash një nostalgji e jona për mos me hub këtë trashëgimin që sot për sot nuk ka jetë pikë, ajna se i ka kalua vlera, nuk kjo rinia, po edhe po mdo këtë edhe shtetë, nuk është shumë interesuan për me mbajt, trashëgimin, për me i rujt, se një popull cili nuk ka kulturën e vetë, nuk dhja egziston, e na nuk jem të i rujt kulturën e vetë, kjo është kulturën një popullit. Nuk e di, tash pa dhe qala mas po i qelë, dikur syjtë, po ja këthenë, se i shkon shumë keq me dekë kjo punë me mua. Këto prodhime janë pjesë e panajirit të artizanaleve dhe trashëgimisë kulturore. Belkizare Muharemi nga qendra Dera e Hapur thotë se panajiri ka për qëllim promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore tradicionale dhe krijimin e mundësive për shitjen e tyre. Në vitin 2005, kur është organizuar panajiri për herë të parë në Kosovë, kanë marrë pjesë 36 artizan, ndërsa me vite numri artizanve është shtuar, do me thanë, që artizanët këte e shofin si një mundësi për plasmanin e produkteve të tyre dhe për shqitjen, se panajiri edhe ka qëllim shqitës, do më thonë në mundëson artizanëve që të shesin produktet e tyre dhe që të kenë përfitime materiale. Zonja Muaremi thotë se ky panajir mundëson edhe shkëmbimin e punimeve artizanale ndërmjet vendeve të rajonit. Qëllim tjetër me rëndësi i këti panajiri është hapje e tregut lokal dhe eksportues. Ne duke u nisur nga përvoja shumë vjeçare që e kemi, kemi pa që artizanët bashkëpunojnë me zveti dhe produktet e vendeve tjera, për shembull vinë shiten këtu në për shitore tona, si dhe produktet kosovare kanë synim, kanë tendencë të dalin jashtë tregut të Kosovës. Trashëgimia kulturore e artistike në Kosovë si pas njëzve të mirë të këtyre fushave është mjaft e pasur, por ende vazhdojnë të mbetën të varfra për pjeket për ruajtjen dhe mbështetjen e saj. Për Zërina Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.